Pa qëndrueshmëria që ka përfshirë kontinentin evropian do të vijoj të ndikoj edhe mbi vendin ton për javën që presim përpara. Kjo pa qëndrueshmëri po vijon tashmë prej disa javësh dhe do të vijoj akoma ndërsa karakteristike e kësaj situate është moti tropikal. Moti tropikal thën kjo pasi për të gjitha ditët e javës moti parashikohet fillimisht në orët e para të ditës i kthjellët dhe me vranësira të pakta kalimtare, duke nisur pas orëve të mesditës veçanërisht në orët e drekës deri në orët e pasdites. Vonë, në relievet kodrinore malore do të ketë shtim vranësirash deri në të dendura. Këto vranësira do të shoqërohen me rreshtje shiu me intensitet të ulët, por në periudha afat shkurtra rreshtet e shiu do të jenë edhe në formën e rrebeshëve dhe shtrëngatave, shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshur deri në intensitet mesatar. Megjithatë, në ditë të veçanta nuk do të mungojnë rreshtjet e shiu që në orët e para të mëngjesit apo edhe në orët e vona të mbrëmjes.